ka treguar askeriu se një burr bashkë me djalin e tij kishin shkuar mysafir në shtëpinë e Aliut radiallahu anhu, dhëndri profetit Muhammed alayhis salam. Aliu i priti me nderime të larta. Kur erdhi koha e drekës, u dha drekën. Pas drekës, shërbëtori Aliut u solli mysafirëve peshqir, sapun dhe i briku me ujë për t'i larë duart. Në këtë moment, Aliu radiallahu anhu ngrihet dhe ja merr ato shërbëtorit dhe shkon tek burri që ai t'i laj duart. Por miku i habitur nuk nxjerr duart duke thënë: "Ky është respekt i madh. Ndaj le të shërbej shërbëtori juaj." Aliu i thot: "Tek Zoti, unë jam sikur se ju. Ndaj, pse kërkon të pengosh se vapin e një punë të mirë, respektimin e mysafirit?" Mysafiri e kundërshtoi përsëri, por Aliu këmbgul duke i thënë: "Unë dua t'i shërbej me nderime vëllain tim musliman, mysafirin tim. Prandaj mos më pengo të bëj këtë punë të mirë." Mysafiri pranoi, mirë po nuk i drejton të gishtat siç duhet, dhe Aliu i thotë: "Laj duart, si kur të ishte shërbëtori im duke të shërbyer." Pasi mysafiri përfundoi me larjen e duarve, Aliu i thotë djalit të tij: "Tani, shërbej djalit të mikut për t'i larë duart, pasi unë i shërbeva babait të tij. Nëse jati i tij mos ishte me të, dhe djali i tij të ishte mysafiri vetëm, atëherë unë do t'i shërbeja atij për t'i larë duart. Por meqense Allahu deshi që të jemi bashkë mysafir në shtëpinë time, babe bir, duhet bër dallim në respektimin mes tyre, ndaj radhën e nderimit e këtij biri im." Kështu, djali Aliut radiallahu anhu zbatoi atë që i tha babai i tij. Urtësia e këtij tregimi është: i zoti shtëpisë duhet të di të nderoj dhe respektoj mysafirin, dhe muslimani vërtet duhet të jetë kështu.